Herët apo vonë të gjitha mbeturinat që hidhen në ambient të hapur përfundojnë në lum. Kjo është panorama që gjen në të gjithë shtratin e lumit mat, po shtratit suq në bashkinë e Klosit. Bimësia në shtratin e lumit duket si e dekoruar me mbeturina të ngecura aty. Gjatë muajve të verës, lumi përdoret nga banorët për të bërë plazh. Gjente Angjini, banor i fshatit Suq, thotë se vitet e fundit jo vetëm të rinjt, por dhe familjare frekuentonin lumin për të freskuar gjatë orëve të drekës. Madje turistë ndryshëm bënin kanoe, por imazhi i krijuar nga mbeturinat ju ka lënë shije të hidhur. Le të themi se këtu është një mëkat që të jetë në këtë gjithë këtë bukuri, të jenë këto mbeturina. Pastaj mund ta ktheni kamerën edhe nga zona ndaj as janë mbeturina, kudo. E po ju sill vetëm një shembull vogël që ndoshta shpeshherë banorët nuk e kuptojnë sepse duke jetuar mbeturinat, pastaj nuk e kuptojnë. Por kur vin njerëz të tjerë që jetojnë pa mbeturina, e kuptojnë se sa vendi është i ndotur këtu. Për shembull para vitin që kaloi pata një grup turistash që shkonin me kanoa dhe më thanë që është një mrekulli, përveç se duket si një supermarket ku shet rroba, sepse rrobat janë të varura kudo nëpër pe. Lumi këtu është i frekuentuar sidomos nga trind edhe fëmijët. Por viteve të fundit edhe plot me familjar që vinë e kalojnë kohën e drekës këtu. Shpresojmë që të bëhet diçka e të përmirësohet situata. Gentiani thotë se nëse në fshat lart vendosen kontinjerët e mbeturinave, atëherë problemi ndotjes së lumit do të zgjidhet. Ai kërkon nga pushteti vendor që të vendosë kontinjerët në mënyrë që të ndalet ndotja mjedisore. Unë mendoj që është një ndër problemet më emergjente edhe më pak të kushtueshme. Më emergjente dhe më pak të kushtueshme. Nuk e di pse nuk ndërhyet, nuk kam arritur akoma ta kuptoj sepse nuk ndërhyet, sepse nuk vendosen disa kosha që nuk kushtojnë dash shumë. Edhe çu thot banor, ja ku e keni koshin, hidhen mbeturinë apo. Gjatë zbatimit të këtij projekti, grupi punës bashkëpunoi me drejtuesit e zyrës vendore arsimore Klos dhe ato të shkollës së mesme të bashkuar Suq, duke organizuar takime nxënësit dhe një aksion vullnetar për pastrimin e mbeturinave, duke përcjellë dhe mesazhin për një fshat të pastër. Ndërkohë një lajm i mirë për banorët e Suqit vjen nga bashkia e Klosit. Zëvendës kryetari i kësaj bashkie, Armand Gjinaj, shprehet se është njohur me projektin Advokaci Komunitare që po zbatohet në Suq dhe se është planifikuar që fshati Suq përfshihet në sipërfaqen e grumbullimit dhe tërheqjes së mbeturinave. Problem ka qenë sepse në një kohë e ka pas firma që ka pas tenderin për pastrim. Tani nuk e mulon ajo, tani po e mulojmë vetë me forcat e bashkisë. Me punëtorët to. Kena dhe një prap një projekt tjetër që është blerja një makine mbeturinash, që dhe të përdoret për pastrimin e këtyn. Dhe ne ina drejtë sa njësme. Pas unionë me projektin tuaj, ne tani dhe të morim masat për vendosjen e këtyn e kontenjerëve. Zgjidhja e problemit të ndotjes në fshatin Suq po kërkohet nëpërmjet zbatimit të projektit Advokaci Komunitare, financuar nga Lëviz Albania, një projekt i Agjencisë Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC.